tudo chá. E o camunguar, ele é uma que ele camunguar show. Und sot kam një surprizë për ju. Nuk kam ardhur vetëm, por kam sjell një mik që me si po priste të takonte. Tutu, eja, eja, du dusha po të presin. Tutu dhe unë do t'ju mësojnë fjalët magjike se si duhet të sillemi te kopshti. Mirë mëngjes, fjala e parë magjike. Tutu, kur e thua ti këtë fjalë? Uri të mirë më gjesë edukatores dhe shokve të shoqeve të mira çdo më gjesë të kopshti. Hëm, të lutem, tutu, se të të fondu të ushat për të fjallë? Mendoj që kjo fjallë i dalon të dushat të jenë të sjellshëm kur kërkojnë diçka. Pra, nëse ty për shembull të pëlqen lodra që unë po luaj, ti më thua, tutu, të lute, mund të luaj bashk dhe unë pranoj, sepse ti e the fjallën magjike. Dhe unë duhet të them një tjetër fjallë magjike në këtë rast, faleminderit, apo jo tutu? Po, dhe kështu ne luajmë bashk. Po, nëse për shembull ne na thërret edukatorja tutu, do dush të harrojmë këtë shpesh, si duhet të thonë? Udhëro edukatore. A, po, sa mirë pas të mësuar ti tutu. Kemi dhe një fjallë magjike shumë të rëndësishme. E gjendot t'ju? Jo, tutu, më falë, se nuk e gjendot. Ha, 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 t'ju, t'isa, po e te, më falë. Nëse ne bëjmë një gabim, duhet t'i temi më falë. Shokve, shoqeve, apo edukatores. Dhe kështu të na falim pas kësaj fjale magjike. Tutu, ti mrekullusha. Unë besoj që Dudusha do tua të të takojnë për sëri. Apo jo, Dudusha? Tutu dhe unë për mbyllim për stop. Faleminderit.